Nesër mblidhemi paqësisht në shesh, kështu është shprehur kryetari demokrat Lulzim Basha pas takimit me aliatët, kur akorduan detajet për protestën e nesërme. Basha u ka bërë thirrje qytetarëve që të bashkohen në opozitë dhe në protestën e thirrur prej saj, ndërsa kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka deklaruar se protesta e nesërme do të jetë paqësore, duke hedhur poshtë zërat për skenar të mundshëm dhune nga ana e LSI-s. Aleatët e opozitës u mblodhën në selinë e Partisë Demokratike. Kryetari i PD-s ftoi të gjithë shqiptarët të bashkohen në protestën e nesërme, ku ai do të jetë së bashku edhe me familjen. Kreu i PD Lulzim Basha u bëri thirrje shqiptarëve të marrin pjesë në protestën e nesërme, duke theksuar se nuk ka asnjë skenar dhune. Sot ka një marrëdhënie të re, të ndryshme nga 6 muaj më parë, midis pushtetit dhe qytetarëve. Ne të gjithë do të jemi në këtë protestë, unë do të jem me familjen time. Nuk do të jetë luftë, nuk do të jetë as spektakël, do të jetë një protestë madhështore popullore që do të jap këtë mesazh. Do të shpallë që shumica e shqiptarëve të ndershëm nuk e pranojnë më realitetin e banditëve në qeveri. Mos rrinin në shtëpi duke mallkuar, e të heshtur para padrejtësive që u bëhen. Dita e nesërme është dita e shpalljes së bashkimit më të madh të shqiptarëve të ndershëm. Çdo informacion apo fake news që shpërndahet për një skenar ndryshe nga një skenar një proteste, shpreh panikun dhe për politit e fundit të kriminelve në pushtet, e janë të gjithë, se cili ka halin pa drejtësinë e vetë, të gjithë bashkohemi në domosdoshmërinë për ndryshim. Dhe nesër do të jetë bashkimi më i madh i shqiptarëve për të shpallur nisjen e këtij ndryshimi. Ndërkohë që Monika Kryemadhi theksoi se nuk do të ketë më dhunë, duke hedhur poshtë zërat se militantët e kësaj force politike mund të krijojnë incidente. Kryemadhi bëri thirrje xhafaj të jetë i kujdesshëm me deklaratat që bën policia, pasi sipas saj do të përballet jo vetëm me militantët e partisë, por me të gjithë shqiptarët. I ftoi të gjithë shqiptarët të jenë prezant me familjarët e tyre, me fëmijët e tyre, sepse nuk ka për të pasur asnjë dhunë në protestë nesër. E vetmja dhunë që është mund të jetë dhunë e organizuar nga provokatorët e Edi Ramës. I bëj thirrje edhe këtu një herë nisit të brendshëm zotit Xhafa, të jetë i kujdesshëm me deklaratat që lëshon policia e shtetit, se në të kundërt do të ketë probleme ai, do të përballet jo me përfaqësuesit e LSI-s, por do të përballet me këtë realitet të dhimbshëm dhe të hidhur që po kalojnë shqiptarët sot. Protesta e nesërme do jetë një nga protestat më paqësore, por do jetë një nga protestat më madhështore që ka bërë opozita në Shqipëri, për të vetmen arsye sepse do të marrin pjesë jo vetëm shqiptarët, por do të marrin pjesë edhe ata ndërkombëtar, të cilët janë martuar me shqiptarë, do të marrin pjesë edhe ata ndërkombëtar që punojnë dhe jetojnë në Shqipëri, sepse do të protestojnë kundër taksidarëve të Edi Ramës, do të protestojnë kundër gjobave që vendos qeveria e Edi Ramës dhe do të protestojnë kundër gjobave të kriminalëve. Në takim ishin kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi, Petrit Vasili, Endrit Brahimllari, Agron Duka, Dashamir Shehi, Fatmir Mediu, Nard Ndoka dhe Vangjel Dule. Policia e shtetit ka miratuar kërkesën e Partisë Demokratike për të zhvilluar protestën në 27 janar 2018, e cila do të fillojë në orën 12 dhe do të përfundojë në orën 16.